Suria El Mulk Medinase 30 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të gjithë më shirë shmit Më shirë plotit Qoft i lartësuar a hi, Në dorën e të cilit është pushteti suprem Dhe që është i fuqishëm të bëj qdo gjë A hi, i ka kryuar jetën dhe vdekjen, për t'ju provuar se kush prej ush do t'veproj më mirë. A i është i plot fuqishmi dhe falësi i madhë. A i ka kryuar shtatë qiej njerin mbi tjetërin. Nuk mund të gjesh në kryimin e të gjithë më shirë shmit, kur farë ceni, hi dhe vështërimin. A shëhë ndo një plasaritje? Pas ta hi dhe sërish vështërimin sytë tu do të kthehen të lodhur e të molisur. Ne ju a kemi zbukuruar qielin më të afërm me yje të shkëlqyeshme dhe i kemi bër ato si predha për të larguar djajt, për të cilët kemi përgatitur dënimin me zjarr. Kurse për ata që e mohojnë Zotin e tyre, dënimi është xhehenemi. E sa i shëmtuar është ai vend banim kur të hidhen aty, do të dëgjojnë ullërimën e ti, ndërko që a i vlonë, gati për të shpërthyër me furi, sa herë që aty të hidhet ndo një grup, rojtarët e ti do t'i pyesin ata. A nuk ju erdi ndo një paralaj mërues? Po, do të përgjigjen ata, Na kanë ardhur vërtet paralajmërues, por ne i quajtëm ata gënjështar dhe thamë, Allahu nuk ka shpalur as gjë Ju jeni në një humbje të madhe Ata do të thonë Si kur të kishim dëgjuar ose menduar Nuk do të ishim i disë banorve të zjarrit flakërues Kështu ata do të apranon gjunahun e tyre Largë qofshin prej mëshirës e Zotit Banorët e zjarrit flakërues Vërtet, për ata që i friksohen Zotit e tyre pa e para të do të ketë falje dhe shpërblim të madhë. Si do që të flisë një ju, fshehtas apo haptas, a je di mirë që ka në zemrë tuaja uaja. E si të mos di a i që ka kriuar gjithë shka, kur a i njehë që do gjë me im të si dhe është i gjithë informuari. A i ju a ka bërë tokën të përdorshme, andaj ecni në përviset e saj dhe ushqehuni me atë që ju ka dhen a Si të rinjalleni, do të ktheheni të ka A jeni të sigurt se kush është në qijel nuk do të bëj tokën t'ju ka përdi, kur të filloj të dridhet pa mas? A jeni të sigurt se kush është në qijel nuk do t'ju qoj furtun gurësh? Atëherë do t'a dini sa i frikshëm është para lajmërimi im. Edhe ata që ishin para jush, i quajtën gënjeshtar të dërguarit e tyre. E sa i ashpër ka qenë dëshkimi im. A nuk i shohin shpendët mbi kokat e tyre, se si i hapin dhe i mbledhin krahët. As kush nuk i mbanë ata, përveç të gjithë më shirë shmitë. A i me të vërtetë, sheh që do gjëtë. Kush është aji që mund t'ju ndimoj si një ushtëri e tërë përveç të gjithë më shirë shmit? Mohuesit janë pre e mashtërimit të shejtanit. Kush janë ata që do t'ju japin mjetë e jetese në qofë se aji ju andalon ato, por ata janë zhytur në kryen e qësi e mendja madhësi. A është më mirë aji që shkon rështjanas e kokulur, apo aji që ecen bavë lartë në rrugën e drejtë? Thua ju, është a i që ju ka kryuar dhe ju ka dhënë dëgjimin, shikimin dhe zemrat, e me gjithatë ju pak e falenderoni. Thua ju, është a i që ju ka shpërndar në për tokë dhe para ti do të të boheni. A ta thonë, atëherë, kur do të vi kjo premtim nëse thoni të vërtetën. Thua ju, djenia për këtë, i përket vetëm Allahut, kurse unë jam vetëm një paralajmërues i qartë. Kur të shohin dënimin përse afërmi, fytyrët e atyre që më huon dhe të zymtohen dhe atëherë dhe të thuhet. Ja, kjo është ajo që e keni kërkuar të shpejtohej. Thuaj. Thuaj. Më ndoni, në qoftë se Allahu më shkatoron mua dhe ndjekësit e mi, apo në më shiron, kush është aji që do t'imbroj jo besimtarët nga dënimi i padurueshëm? Thuaj, aji është i gjithë më shirëshmi, ne atë besojmë dhe te ka imbështetemi, e ju sigurisht do t'amer një vesh se kush do t'i jetë në humbje të plotë. Thuaj, Mendoni, nëse ujra tuaja ju shteren, kush përvesh Allahut do t'ju siel uj rjedhës?